Kriova emrin tim, bëra karaktere që edhe sot kujtohen, shumë të bukura, me aktorë si Alego Prodani, Arben Dervishi, një nga më talentuarit Marko Bitraku, shumë të mirë në Korçë. Fitova eksperiencë prej tyre, filluan të më fusin nga pak në komedi, gjithmonë duke më luftuar. Mendoni që isha gati për dalë në shfaqe dhe vini në shikonin shfaqen dhe thoshin jo nuk do të jetë kjo. Në provë generale, në premier miqnin. Do më thënë, rëzoesha dhe ngriesha. Si përjetoje këto momente? Mbylleshin vete, qaje, i bie murit me kokë. Qaje, murit me kokë nuk i kam rënë, po që të vras vetëm ka shkuar mendja. Sidomos në emërimin në fshat. Një nga goditjet më të mëdha. Vështirësi më pas me njohjen me Benin, që është dëshuria ime më fort, më gjatë, më madhe. Nuk u lodhe. Jo. Nuk u lodhe. Dhe nuk ka qenë i lehtë edhe Beni. Edhe Beni në llojin e vet, në ndërtimin e vet. Nuk ka qenë i lehtë. Kam luftuar shumë që sot un mundem dhe prej Benit dhe prej qytetit Korçës, për opinionit prej gjithëve, un sot vendos dhe të bëj atë që dua ose që gjykoj që duhet bër. Kujtën do të Benin përpara ty ti zbrapse partinë e kam Benin. E kam bindur Benin. Kur jam emëruar drejtore. Ka pas Benin për shkak të një zgjedhje tjetër përveç të bindet? Jo. Ashtu.